është zhdukur njeriu më pozitiv në program? Je shumë i mirë. Ka qenë edhe pyetja që fansat i kanë bërë ish konkurrentes Aristela Leka dhe përgjigjja e saj do t'ju habis të gjithëve. Të gjithë pristin që përgjigjja e saj të ishte me Vlani, ajo është shprehur se personi më pozitiv në program ka qenë Juli. Juli më njëherë e ka rishpërndar postimin e Aristelës duke shkruar me të qeshur: "Unë e bëra testin, jam negativ." Dhe me të qeshura, të gjithë fansat e ka marrë afrimitetin e tyre shumë të mirë dhe miqësor, pasi Aristela dhe Juli, duken se edhe pas përfundimit të emisionit, ka ruajtur raporte të mira me njëri tjetrin.